para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Loredana Zefi është një emër mjaft i njohur për publikun shqiptar, por jo vetëm. Së fundmi, nëpërmjet një postimi në rrjetet sociale, ajo na ka zbuluar se kush është dashuria e saj e parë. Teksa të gjithë prisnim të thoshte Mozik apo Karima de jemi, duke ditur se me ta ka pasur romancat të gjata dhe publike, në fakt, ajo nuk e ka pasur fjallën as pak për pjesën romantike. Ajo ka postuar në story, ku tregohet se dashuria e parë një vajze është babai, duke konfirmuar se jati është gjithçka për të. Një baba është dashuria e parë e vajzës dhe heroi i saj për gjithmonë, shkroi Loredana në postimin e saj në Instagram.